Janë marrë masa për hapjen e rrugëve? Duket sikur janë marrë masa aty. Shifë rrugën. Okej, dje bashkisë mund të jap drejtë po bishin rreshje. Sot kanë pushuar rreshje çush mbrëmjen darkët. A ka një fadromë këtu me hapjet rrugës? S'ka një fadromë, ka pa kripa, s'ka pa krip. Kripa në Shqipëri është falës. Thjesht duhet transporti me propriet këtu. Shifë si është rruga. Mirë, unë që kam një makinë 4x4, okej, lviz. Po ti, po mira halli tjetër. Çaj kushto bashkisë me kaluar një fadromë këtu, 5 minuta po në dorë. S'funksionon as shtet, as bashki, as i sen. Pra s'kam bërë si lë ndërhyrje po thu? Po ha, ka ndërhyrje këtu. Çaj kemi hap ne duke lviz si për poshtë. S'ke as i kofa droma as i lëgjoje. Ne kaq bor, imagjino po të bie diçka më shumë. Imagjino të bie diçka më shumë. Ç'a të them? Faleminderit. Asgjë, lutem.